14 kullat e Hawaii që u bën. Dhe një rast një subjekti i nuk kujtohet tani që u bën një VKM më vete. Dhe emrin i bukur Hawaii. Ai është rasti akoma më ekstrem, sepse ai është rasti kur ka vdekur fare, kur nuk ekziston më as pronari. Nuk ekziston pronari i cili nuk ka as kontrata me ata që ju ka zënë truallin. Ata që ju ka zënë truallin, pra që ka bërë kontratën për ndërtim, thonë se ai ka dhënë pjesën tonë ai. Mund ta kenë marr, po thonë jo se ai ka dhënë. Kështu që mos ja u jep atyre që banojnë aty sepse ai s'ta ka dhënë pjesën tonë. Është e pafundme. Pra, nuk është çështje më që yj kur do e mbaroni këtë. Kjo kërkon vetëm durim dhe qetësi. Është duhet të shpupurisësh një komplikim të bërë në 20 vjet. Jo më lart se para një dy javësh na kanë dalë një rast tjetër si Hawaii po? Me pallate ku ka vdekur pronari. Pronari, po. Ka ndruar jetë pronari, që quhen pallatet e Klarës diku në Laprak. I kemi marrë, po i hapim dhe po i shfletojmë dhe po i studiojmë për të bërë një VKM më vete. Pra janë raste që zgjidhen, pse zgjidhen me një VKM më vete? Sepse do ta marrësh atë rast dhe do thuash që për kullën e parë, e cila nuk ka probleme me pronësinë, do veprohet kështu. Për kullën e dytë që ka këto probleme, do krijosh një procedurë më vete për çdo objekt. Ndryshe nuk zgjidhen. Tani. Kto kërkojnë kohën e tyre. Raste konkrete. Përshëndetje thot e fundit në këto atëre në këto raste të këtyre 300 ca pallate që ju thashëm në Tiranë, ku bën pjesë edhe ky që lexova dhe këto të tjerë të kështu me radhë, dhe këto që fillova të lexoj, do të them pa dhe ka pafund Alt Millennium, Keros, ke Margalia Tutulani, ke Merosi, kemi edhe një histori tjetër që prapë me të drejtë prapë policia na arrestoi një punonjësin ton, sepse nuk donin të bënim legalizimin e një ndërtimi pa leje që zinte trotuarin. Nuk donin ta bënim, dhe ai na denoncoi pse s'ma legalizoni në trotuar. Se njerëzit vazhdojnë, a keni pasur probleme me legalizimin? Opinion pikant, vazhdoni dërgoni. Unë jam qytetar vetëm një gjë për